Miqtëdashur, sot në vendin ton do të mbahet konferenca për media e organizuar nga iniciativa Mos e Dhez e fundit për këtë vit lidhur me mosbatushmërinë e ligjit për kontrollin e duhanit. Pra lidhur me të dhënat e fundit sa i përket zbatushmërisë së këtij ligji. Ne do të flasim me Selvie Kurtin nga iniciativa Mos e Dhez. Mirë se erdhe në programin e mëngjesit, Selvie. Mirë se u gjej, faleminderit për ftesën. Pra, sot do të mbahet konferenca e fundit për këtë vit nga iniciativa Mos e Dhez. Do të flitet gjërgjat për ligjin për kundër duampirjes, pra ligjin kundër duampirjes. Çfarë flasin të dhënat? Ju me siguri që në vazhdimësi jeni në teren dhe bëni monitorimin sa i përket zbatueshmërisë së këtij ligji. Po sot është konferenca e fundit nga iniciativa Mos e Dhez për vitin 2016. Jo rastësisht e kemi lënë tashmë, do me thumë, vetëm për fundim të vitit edhe si rezultate dhe fillimi sezonit dimrit, ku na i shohim a shumë fati që sot zbatohet ligji për kontrollin e duhanit. Fatkeqësia më e madhe dhe që është më shqetësuese prej këtë vit, prej viteve tjera 2013, 2014, 2015, është se këtë vit nuk ka zbatueshmëri as pak. Madje jo vetëm në komunën e Prishtinës, që ka qenë pak më mirë se sa komuna tjera, ka pas pak më shumë qoftë vullnet njerëzve, të komunitetit bizneset, pronarve, të restoranteve, lokaleve që janë shkelësit matë më dheje dhe që shihën kështu të janë dukshëm, por edhe nga qeverisja lokale, këtë vete kemi një ranje edhe në Prishtinë, me thonë mund t'i numrojmë në gishta vendet ku respektohet ligjit duhanit. Qka është e më shqetsu se është se ne kemi mundësi me i pa dhe përmes rrjeteve sociale që vetë fytyrat politike ose njerëzit që përfaqësojnë institucione janë shkelësit më të mëdhej. Madje në bazë të dhënave që i kemi, do me thonë ligji për kontrollin e duhanit nuk zbatohet tu fillu prej kuvendit të Kosovës, cilët e kanë votu ligjin, deri tek institucionet më të ndjeshme që janë ato të shëndetësisë, që e promovojnë shëndetin publik e që vetë ligje ka të njëjtin qëllim, po që nuk zbatohet. Këto a kemi edhe me njerëz, me pacientë ndryshëm që kemi pas diskutime, kemi pa që ata kur afrohen për ordinancat që kam fajat, që janë në për lokalitetet të komunave, ata dhe me thonë janë kundërmojnë prej erës duhanit. Në më spjasim për pjesën tjetër dhe të që kam vetë vetëm një vullnet mirë qytetar. është jashtë zakon e shqetsuse, si mundet që një leqë që është luksos, së të përflasim për një leqë cili nuk të ndalën oksigenin, po ndalën pirjen e duhanit që dëmëtan drejt për drejt shëndetin tonë. Qoftë si duhan aktiv, qoftë edhe si duhan pasiv, edhe ne që se konsumojmë drejt për drejt, po jemi të ekspozu në ambjente ku konsumohet duhani. Nuk e di se çka ka ndodhur, këtë vit nuk kemi, do me thunë, interesim absolutisht prej institucioneve përgjegjëse, qoftë prej ministrisë linjave, qoftë prej qeverisjeve lokale për zbatim këti ligjë, madje në për lokalitete të ndryshmas që diskutohet për këtë ligjë, pje duhani pas një problem. Qka është më shqetësuese është servimi i tablës në vend të shpuzorës, ose të taketukës. është shumë e dukshme si mundet me ndodhë që me të servu në atë formë dhe kërkush mësë me marë masë, ama një mësë me pasë raportime. Asë këndë në leqë nuk shkruun që duhet bëtë zavendësimi këtyne pajisjeve, po shkruun shumë qëarë që është ndalushme në përhapsirat të mbyllura publike për me u konsumu duhare. Edhe nuk është duke gjetur zbatueshmëri as pak në këtë vit, në vitin e fundit. Kush do të merr sot pjesë në konferencë? Përveç të dhënave, çfarë do të flitë tjetër? Ne kemi pas konferencën e parafundit që kemi prezantuar edhe këtu në emisionin e juaj. Kemi pas, domethënë, kemi pasë bërë një lansim platformës raporto online, duke pa një pasivitet institucioneve përgjegjëse, kemi menduar që përmes kësaj platforme do t'ju bëjmë një farë presioni publik fytyrave, të cilat po e shkelin ligjin e kontrollit duhanit. Kjo konferencë do tjetë vetëm për media, është si ngritje e zonit tonë për me i ftu institucionet përgjithse, me tregu që gjendja është alarmante, që nuk bëtë juaj për një legjë luksos, për bëtë për një legjë shumë thjeshtë që mundet me undalu edhe mundet me u respektu, vetëm duhet pak normal interesem të institucionet përgjithse në këtë rasë inspektoriateve, edhe institucionet tjera cilët duhet me promovu këtë
misionin e këtij ligje. Po çfarë ka ndodhur me platformën Raporto online? Platforma tash ka pasur raste të raportuara? Ka raste të raportuara, madje ka raste. Është atë niveli kënaqshëm apo? Nuk është niveli të kënaqshëm, sepse ne do të thotë kur kemi lansuar platformën, ne vetë kemi bërë para sezonit, gjatë sezonit verës, për arsye se kemi mendu me përgatit paka shumë dhe risuat hymë sezonin kupie duhani ma shumë. Edhe tash do me thonë kemi fillu ma intenzivisht për me promovu, ka rasit cilat janë raportu, ne në bazeve të ligjeve cilat regulojnë edhe mbrojtjene dhanave njerëzve, dhanave personale, do t'i trajtojmë ato fotografit edhe ato video të cilat na janë ndërgu, edhe do t'i publikojmë, ma dje shqetsuse që kemi fëtyra minin dhe cilët shkelin duanin, pa asë një pikë problemi në përmendë shumë publike, shumë dushme dhe asë kush nuk reagan, po shumë shpejt do t'jenë edhe publike ato. Po, ju me siguri që në vazhdimësi jeni në teren për të parë gjendjen se sa po respektohet ligji për kontrolin e duhanit. Cilat nga komunat që ndronë më keqësaj për këtë respektimit e ligjit? Përmende pak më herët se Prishtina deri vitin e kaluar ka qëndruar më mirë, por që situata si vjetë është kejtë ndryshe. Po, Prishtina ka qëndru më mirë, ka qenë një farë modeli, jo pëse është respektu 100%, po të pak të nga pas një farë vullneti për me u respektu ligjit të uhanit. Tash edhe në Prishtin mund është me numru bizneset ose vendet ku nuk pje duhan. Besoj që jeni të ekspozun qëtë ditë prej asaj torture që nga bëhet. Nështëta prej komunave cilat që ndrojnë ma keqë e normal komunat e vogla. Në komunat e vogla nuk e dija jënë njëftun që edhe eksiston këj legjë. Po e them kështu kushtimisht, sepse nuk ka pas respektim as njëherë, edhe vazhdo mësë me pas as tash. Nuk është as prioritet për me u diskutu për ligjin e duhanit. Shkan në për lokale dhe i gjen duan pirësit, duke pi duhan pas një problem, pas një intervenim të inspektoriatit për gjegjes për këtë pun. Nështë ak pak komunat tjera, komunat më të mdoja, prej 5 qendrave cilat i kemi, kam fillu ashtu, ka pasur një farë entuziasmi pak më shumë me disoa deklarata, me disoa intervenime ku pas kohë, por këtë vetë shqiet një rënje shumë e madhe respektimit ligjit duhanit. Është sinqeresht shqetsuse, sepse po thamë edhe njëherë, kam betur në mëshiren e njerëzve të vullnetit mirë. Edhe kur bëhet fjallë për ligjin edhe për shtetit normal që do duhet mirë në masa, që normat të respektohen ashtu si që duhet. E jo të lihën mëshiren e fatit se kush dënë me respektu dhe kush dënë me respektu. Selvie, pak të këtu në kryqytet, shojmë shumica e lokaleve, përvec se përmendi pak më herët, se edhe institucionet e cilat do duhej të ishën me të sakta në respektimin e këti ligji, edhe aty nuk ka respektim të ligjit, por që lokalet në përgjithsi tashmë kanë filluar që të kryojnë hapsira qovë brenda lokalit apo jashtë lokalit. Hapsira ku lejo duampirja? Keni parë këtë rast? Keni tentuar dini se qëfar është duke ndodhë? Me qenë se ligji për kontrolën e duanit repsisht ndalon krijimin e hapsirave. Ku mund të mosët? Është një prej qështjeve cilën e kemi diskutu, nuk e dim në bazë që farë dokumenti është dhënë leja, ose nuk është dhënë që këto lokalet kënë këto hapsira. Si që thate dhe ju, ligji për kontrolën duhanit është mjafti qartë për njerëzit cilët duhet të respektojnë, përbesoj që gjdo komunë ose gjdo ministri, gjdo institucion që lidhe drejt për drejt me këtë problematike, i ka një risët e vetë brenda institucioneve që mund të bëjnë interpretimin e duhur, dhe aty shkruan shumë që atë që është ndalushme. Në bëjtë qëfar dokumenti, ata kanë bu krimin e këtyre hapsirave, a kanë ma leje brenda prej institucioneve caktune për gjece, nuk e di, po prapër i theksoj ligje e ndalon 100% pirën e duanit brenda hapsirave publike. Po nuk është për me u qudit kër bëtë fjallë për restaurante ose për lokale që ka në e i shoj ma shumë, ma di është shtetsu se unë e thashë prej kuvendit Kosovës pje duane, prej ministrisve të linjës që jënë përqejtë, se përshemë Ministria Shëndecis, Ministria e Arsimet, Ministria Trektis dhe Industris, ka dhe me thunë dëshmi qarta që pje duani, ma djetë në përgjukata, pje të me të madhe, në e fatëm së shpeti do të publikot një prej prokurorëve të vendit cilit për në një hangë familjar pas një problem
duhan konsumon edhe tash mundi me marr me mend çfarë modeli janë ata. Edhe kur ata që janë përqet, mm-hmm. për me sankcionu shkelin e këti ligje, ata vetë e bojnë të kondërtën që ka mundu me pritna prej qytetarëve tjeshtë. Qka është edhe tjetra o anë shqetsus është drejtësia selektive. Ne dim që shumë vende, do me thonë kam shumë njerës ose persona juridik të cilët kam provu për me respektu këtë ligjë, jënë hasën pengesa, sepse njerës ose biznesit saktune cilët kam pas një lidhje direkt me qof me gjykata, qof me ministri ose me inspektoriat, kanë qenë të privilegjuara, mm-hmm. ilegalisht, sepse nuk jo është shqiptu denime. Ma di është kriju për dikend me u respektu ligji, për dikend nuk është respektu, edhe ka kriju një padrejtësie selektive, me që rast edhe... Kjo mund të jetë edhe shkaku që këtë vit respektimi i këti ligji është karandukshëm? Në është ta mund tjetë edhe një prejarësyë, sepse në shumë biznese neve nga kara me diskutu kur thëtë tjetëri nuk e respektan, mu dëmtohen dëmtohen financiarisht, që nuk besoj se që ndërën, për arësyë se na kemi shumë, jo shumë, për kemi disa shembuj në Prishtinë, ku nuk pije duhani, po që jënë vendet ma të frekuentuara. Po mundet me vle për vendet e vogla, komunat e vogla, mundet me vle që ajo do me thonë mund t'ju ndikaj drejt për drejt financiari, sepse ka të bëjë edhe me kulturën e vetnjeve si shoqëni. Po, një ndër shkaktarët mund të jetë edhe çështja e fletparaqitjeve, rasteve të denoncuara, çfarë ndodh me rastet, sa janë shqiptuar dënime, edhe këtu ka çalime pastaj. Pikërisht është kjo. Çdo ligj që hyn fuqi normal përveç pjesës së parë ku flitet ose tregohet më shumë për qëllimin e ligjit e parashet dhe pjesën sankcionuese, që është pjesa më e rëndësishme. Ne kemi praktikat e vendeve më zhvilluara që pikërisht prej denimeve ose sanksioneve cilat janë një prej institucione përgjegjëse ka arritur të zhvillimi i shoqërisë. Fatkeqësisht tani nuk ndodh kjo. Numër shumë solid i fletparaqitjeve që kanë ndodhur, kanë mbetur pa adresë. Në atë kuptimin që janë adresu institucionet përgjegjëse, por nuk kanë pas përgjigje, nuk janë marrë masat me u denu. Edhe e kanë pa bizneset që okay, nuk e kanë institucionet seriosisht, bizneset ose të tjerët, edhe pas një nërmaj kanë vazhdu me të vjetërën, ose ka pas rase kur vetë personat zyrtarët, brenda institucioneve nuk e kanë respektu ligjen e duhanit edhe asë kush nuk kanë marrë masa ndaj tyne, dhe dhe nuk është shqiptu asë në denim, qofë si person fizik, qofë me u marrë masa tjera inspektoriati punës, apo inspektoriatet e tjera të cilat janë përgjegjëse direkt. Faktikisht është një prej arsyeve sankcionimi, sepse në fundit si kur kishim pas raste bagit konsiderushme që shkemi të shkeljet që janë denu, unë besoj shumë që se cili ishtë vedisu edhe e kishë pa që anë rivull nuk po bëjha me upi duhani, se dëmtona financiarisht edhe mas ne kishme respektu dhe ligjen. Po, qëfar do të dozë në vitin 2017? Kjo është konferenca... Cilat do t'jenë hapat e iniciativës Mosevez për të vedisuar sa më shumë qytetarët dhe për t'i bërë ata që të respektojnë të legjë? Kjo është konferenca e fundi që po mbajt për këtë vit. Ne dhe sot do të bëjmë firë institucioneve që të paktën këtë pjesë të muajve që kanë mbetur ku njerëzit që ndrojnë më shumë brenda hapsirave të mbyllura, me marë hapat e duhur edhe me i respektu ligjën cilin vete kanë hartu, vete kanë votu. Pas taj, në vitin 2017, me ndojmë që me vazhdu me një monitorim ma konkret në përgjitha komunat, edhe me pase ku që ndrojnë, me dalë me statistikat sakta ka pasur rase cilat janë adresu në për institucionit përgjegjëse, sa kanë qenë ato, a kanë marrë denime në meritua, që kanë ndodhë me ato lëndë, edhe të njëtën ko në anën tjetër me promovu kauzën se buhet ju alë për një legjë cilin është legjë luksaz edhe që fund-fundet është ligji ma i tjeshtë që mundet me u respektu. Nëse ligji për kontrolin e duhanit nuk mundet me u respektu, atëherë që ka presim na prej ligjeve të tjera. Kjo është edhe një, kjo ligjë është interesant, sepse nëse në aljem edhe e analizojme edhe prianin sociale, e provon shumë shëshkin tonë me po ase qka ku jemi, si shëshkin. Dhe nëse një këto ligjë që në fund-fundit tjeshtë, nuk mundet me i respektu që ka presim prej ligjeve tjera, edhe që fa shambulli mundu me jep nga për të ardhmen.
edhe faktikisht është një far një valizhë që na ka vendosur në një sprov, ose nuk kanë qenë ose kemi qenë komplet pa përgatitur për këtë ligj, edhe vetëm është hyrë në fushi duke pretenduar se çdo herë me hartu ligjet edhe milione për sirtuar që nuk gjejnë zbatueshmëri në praktik, ose me vazhdu me të njëjtën. Që përderisa kemi hartu ka pas vullnet politik atëherë edhe pse ka qenë bajage i trajtun edhe i diskutun në tavolina, sepse sjelldëme financiare për njerëz të kësaj industrie që përfitojnë direkt dhe janë të lidhur direkt për kësaj industrie, po prapse prap mendoj që shënditi publik është më e rëndësishmja. Fund fundit, si një shtet i vogël, duhet që ta vëmë theksin tek shëndeti publik, që faktikisht është në gjendje bajage shqetësuese, jo vetëm prej anës ligjës, duhanit, por edhe prej shumë faktorëve të tjerë. Selvie, faleminderit shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit tanë, edhe shpresoj që në vitin 2017 kemi një situatë më të mirë sa i përket respektimit. Faleminderit edhe juve për hapësirën televizive, është shumë e rëndësishme pjesëmarrja mediave tradicionale, siç është televizioni, sepse në fund fundit përmes juve ne mundemi me përçu mesazhin tonë te çdo familje. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Shikues të nderuar, këtu pra përfundojmë bisedën me Mysafirin e ftuar dhe kalojmë tani tek lajmet nga sporti. Favoritët dalin fitues në xhiron e 18 të Premier Ligës Angleze në futboll, derisa Manchester City deporton në vendin e dytë në tabelë. Këto dhe materialet e tjera i ka përgatitur Visari, ndjekim bashkë.